poate să fiu luăm për zotin. Mimbrëma çuna, mimbrëma. Mimbrëma me ju. Të dashur që ran dijni nga të shtet kontinent të kësaj bote, të trazuar, të shpuar dhe të çatra fillon. Zaptuar, no. Çaj të zaptuar ishte. Yes. Mimbrëma, mimbrëma profesor. Ej, mimbrëma. E bën shumë elegancë po bravo. Ka kombinuar këmishën atë xhaketën me mjekrën le të themi. Më të pika, lëni kombinet e mia se si gjikoni dot më po dalet që besi kush kush është këma? Besi, besi është po e ka kështu ka probleme me fytyrën. Me fytyrën, gjendje gripale. Kemi Kristin sot, besin se kemi, na ka lënë për sot vetëm. U po ishte besi ora? Është në bobështis për momentin. Po, është bllokuar në Korçë ti, shok, nuk ka ardhur dot. Tam, ora, unë thashë do të kishej kur të ja protesta e Belerit Allah se. Po, ka mundësi ti ata ti edhe gjysmë grekësh. Sa të lësh këtë emision të për një vetë tjetër. Të merri madh. Nëse nëse kemi se kemi besin, taksirat e kemi valla, unë sot do gëzoj. Po. Do gëzoj se është ditë e shënuar për mua. Çka ka ndodhur? Sot festoj ditën kombëtare të violinës. Violin, po s'ka një ditë kombëtare e violina, o Kristo. Si luan me violin ti profesor? Po çfarë lidhje ka ky? Ky ka lidhje me violinën, ai sa ka peshku me bicikletën le të them. Dale më, ju sufra, dale pa kur jam muzikant njerë dhe shpirt artisti dhe si i tillë më përket dhe mua dita e violinës. Kaq, punto. Tet pa Pavarani, të përshëndes koleg. Tet pa Pavarani, koleg për më tepër, ha? Po. Po këtë ditë ka punuar pa Pavarani, që të quhet koleg me ty profesor. Bravo. Amarçuna, sufur mbetot ju. Megjithatë, në nder të kësaj dite dhe për kënaqësinë e të gjithëve ju që më ndiqni mbi të gjitha, jo këtyre që dëgjoni, do të vi tani të performoj një pjesë Maestro Brandi. Ela dora. Maestro Brandi. Çka Maestro Brandi? Po, po, çfarë lidhje ka? Nuk e mendishti. Shiko çfarë bën kjo karagjozi tjetër. Es, pardone mua, i se po. Nuk e di pse arriti kjo ditë që të shikoj atë gjë të shpifur. Ço shmonja mu. Pardone mua. Pardone mua, se nuk mor ndo një këngë të Julio Iglesias më mirë. A, më cuna, më cuna. Dhe se ndëruat violinën, profesor, ndëruat. Kërë e disa violinës ka një gjurë dorë në basa që kam parë, dishe. Të pak të në kishin gjetur një violinë të mamë. Po ku ta gjeni violinë e mo, Kristo, si bje me një violinë sot më plak, është vegl kotë, është bosh. Po si kotë, Allah, ti na dhe tani na bërë të ratë hyrje për festën e violinës. Pa vranin e. Kjo ishte e bukra, i kujo pjesë tani, vate, kaloj, kështu që buni gati ju dhe të gjithi që në ndishti, të fillojmë të emision që ekspertë të ndryshëm e kanë cilësuar si të jashtë të zakonshëm. Po, kush kjanë këta ekspertë që e kanë cilësuar këshu? Lejnë më lave, nuk i një ju, janë ekspertë të jashtë zakonshëm dhe me që jemi në jashtë zakonshëmëri, java që lanë pas quna kulmoj me një event të jashtëzakonshëm. Mbahet kongresi i jashtëzakonshëm i Partisë Socialiste të jashtëzakonshme çuna. Po pse jashtëzakonshëm? Po çfarë kishte të jashtëzakonit kësaj radhe apo? Në radhë të parë la të jashtëzakonshëm janë lekët që kanë hedhur për dekorin. Ka qenë në nivel stratosferik komplet të abstrakt. Sigur po prezantonin iPhone-in e fundit ishte. iPhone fix. PS Plus Max me aplikacion aktivist instaluar. Po pra, gati. Plus që bie në sy bardhësi gjithandej plak dhe unë mendoj që duket që dekorin e ka zgjedhur vetë Rama se ai ka qef të bardhën. Si ngjyrë dhe ke fjalën apo? Gjurë si gjurë. Po pra, e ka për borën me që jemi në dimër, po afrojnë festat e fund vitit. Po qëfar ndodhë në këto kongres një zakonshëm? Po, hajna ta të rego qik tani, yes, qa kishtet i jash zakonshëm? Për ju dhe për gjithë që në ndjekim e kërëshëri, e a zakonshme ishte pjesmarja la sala tumlas, të gjitha karike dhe zëna. E, e po dhe në veri i linde dy karike bosh për kontekst të burdëshi. Po, sa bërë grupë e misor. Po pra, po pas ka qenë kongres interesant, dërsa pas ka pasur ka i shumë pjesmarja. Njerëz me qeft madh. Qa qef i dhoni më plakve, dini ju pra pas kërën si ishtë apo jamë, u këshin bëllë dërë nga jashtë me shulmën, nuk dini njëri të dilë të fare. Ma thanë këtë që të mos të bëjmë si thashe them, burimet sigurta nga i studenti im që aspiron bindshëm për patronazhisë. Po shumë burim i sigurt që nga. Po si e bën kur donin të lëvizni ose të shkonin banjë? Ora am dëgjuar apo nuk lejoj lëvizje fare më. Vetëm ata që ishin në shkallën e tretë të masonerisë mund të shkonin në banjë të shurosnin kaq. Vetëm ministrat. Megjithatë. Megjithatë pjesa më e jashtëzakonshme e këtij kongresi është rekordi i ri që u vendos në nivelin e lëpirjes plak. U lan furçat u morën rulat. Ne shikoni pak. Dëgjoni pak plako fituesen absolute të këtij kompeticioni. Të dashur delegat, motra dhe vlezër, 10 milion turist në një vit në Shqipëri nuk kanë ardhur vetëm të grishur nga një kryeministër i jashtëzakonshëm si Edi Rama që si lut kusur ambasadorit rus në mes të mbledhjes së Këshillit të Sigurimit. Kujdes me gjestet rezat. Ka më fort, më fort. Dukesh, se dukesh. Ha më cunar, pa të meri. Ore, mirë Rama ambasadorit rus, po dhe kjo si pas ka lën kusur Ramës, me thëmë drejtë. Nuk e pas ka lën pjëbë, pas ka ngrën. Ka kafshua lë të. Ure, se rëzisht asi, punë e saj kafshon e ngrë, e ha, e ngrë, e ha, po e lëpin. Ideja këti fjalimi ishte që Elisa nga të regon dhe ne se turistët nuk kanë ardhur vetëm se u grishën nga Rama fantastik, por sepse janë grishën nga diçka tjetër. Qa i ka grishur të arë, qa i ka grishur.
me një rilindje urbane fantastike, me kujdes mjekësor të garantuar me shërbimet mira dhe me bukën e kripën më të lirë në Evropë dhe zemrën e bardhë si askund tjetër. E shikon kush i paska grishur dhe Kristo, ha? Po, buka dhe kripa më e lirë, hajde, hajde. Qa të themun jo? Që nga të thekur për buka dhe kripi u turistët, Allah, nuk e dinim. Detin nuk e duan fare. Po, i që fare, e gërezil detin këta, vore, e kuptoni ku jetojmë ne, dhe ne që univers jeton e Lisa. Po, ato të thuj. E të gjuat që tha, sistem infrastrukturor të përmirësuar. Vore, paraj, si gjitha ndek, po. Me kujdes mjekësor të garantuar, këtu vdes të këm, po, bu. Me shërbime të mira dhe me zemër të bardhë. Po, pra, zemër e bardhë na e kalën ne, me thënë drejtë dhe këto sira, po. Nga dojë që e rëdullim prapë bardha dalë. Po, pra. Në fakt, quna Elisa nuk është e ka gabim, jo, sepse këta flasi bretën e tyre, la. Elisa dhe si vlezit që ishin aty në ata asamblea kongresa konglesh që a kishtë aji, e kanë vërtet të garantuar kujdesin mjekësor, shërbimet e mira dhe të gjitha çfarë vinë përdorë. Po, apo e flasin fisit tyre atë për. Ja, jam vetëm tani se jam shumë poshtë, profesor, jam shumë poshtë. Ore, po Skënderbeu vet foli, tha gjë. Foli, është ai ç'është ai llaf, po ata ndaj ndërin deri në fund në darkë me shulmrena mo që të flisë Skënderbeu dhe mbajti. Ç'është ky shul brenda? Do të shuli llozi që u mbylli derën, e kuptoj logjikën. E, 1 orë gjysëm fjalim valla. Prezantoi shpikën e re të shqiptarisë si do na fusë më shpejt në Bashkimin Evropian. Qa ka shpikur Rama, Raman? Për tyrë në BE duhet të harmonizojmë 3484 masa ligjore me Bashkimin Evropian. Shumë në udashka. E, prit, e vete të tjera tha e kam bërë për 7 vite, ne o të bëjmë për 1 vite gjypsë. Si përmtime të nëvirë. Si do të bëjmë ka i shpeta, po? Sepse ne qura kemi një armë që se kishin do të vendet e tjera dhe se kanë akuma vendet e tjera. Qa kemi? Qarë GPT-in bashkë me kryese e saj Mira Muradin si stotë Rama. Po bra, po. Por e dani një sekundë se nuk e ka kërjuar Mira qa GPT-in. Po, për post fakti që e hoqen dhe nga puna ndë nga ishte. Sa cinik që jeni, po mirë më plak mirë dhe akord se edhe incineratori nuk e ndërtoj e rioni, po lafet pra të gjirojnë lartë e poshtë. Mua betë kotë. Nese, shkojnë tani. Si do na ndihmoj ne vajza jon Mira Muradin me shpikjen e saj ChatGPT. Dije pak, po vetë. Si do na fusin në Evropë thoj. Do na fusin. E kërkoi Mira Muradin, a është e mundur që në vend se ne, siç kanë bërë vendet e tjera më parë, të rekrutojmë tani një armat me përkthyes dhe një batalion me jurist dhe shpenzojmë nuk e di se sa 10 miliona euro për të bërë gati në Shqip malin me masat ligjore të BE-s, ta bëjmë këtë përmes ChatGPT-s. Kështu nisi puna me Mirën dhe me një skuadër të përbashkët që ne e krijuam me Akshin edhe me ekspertët e saj. Unë do t'ja u lë si kartolin të vitit të ri të Shqipërisë të gjithë liderëve të Bashkisë Evropiane rezultatin e testit të suksesshëm të modelit shqiptar të inteligjencës artificiale për ndërvendosjen në legjislacionin tonë të 280.000 faqeve masa ligjore të BE-s. Po ju dini si është jeta, se cili ka fiksim e vetë. Unë kam fiksimin tim. E, pas ka fiksim mirën në kjo e ndi vëmë. Fiksim të madhë, Rreziki ka vënë syrin për djalin. Rreziki ka vënë syrin për të bërë letrën. Ta fundosi, ha? Anyway, pra, më në fund do të kemi një version të ChatGPT-së shqiptar që do të na përkthej 280.000 faqe të legjislacionit duke na kursyer miliona euro në përkthyesa. Po, përkthyesit ishin problemi, hajde në djallë bafshin përkthyesit aty shok, ha? Për një vit e gjysmë do jemi në Europë tash, profesor. Për 3 vjet kalojmë në Amerikën, them unë. Ti gjen prej letrës si Evropa ose Amerika, ti gjen prej kartonit. Forza Mira. Ure, kuptoni apo jo se çfarë sakrifici do bëjnë deputetët tan, po ta shohësh në kontekst tjetër, ha? Për një vit e gjysmë, domethënë Rama dhe çuna do kuvend do miratojnë 3484 masa ligjore në parlament, po, po, do e gdhin në parlament ky çiflak. Do e dojnë kufën dashi të gjithë nga 24 ora dy. Jo, po në qofse ka kundërshtime, do ketë debate, ligjës. Që do ndodhi, profesor? Si, ku jetoni ju? E, po e dëgjoni listën ju, që po thoni, nuk ka shanse të kundërshtoj njëri, po, jenë interesim, po. O, do të votojnë të gjithë, jo pse me ndoni ju, po se e ka përkëthyre kryesa e Mira Muradi të plakë. Kryesa e Mira Muradi, po, rovët Mira Muradi, le të themi. Rovët Mira Muradi. Hajde të lumë të flamur. E mu e, roftë mirë. Të naroj, të naroj. Jete gjatë. Po kështu është kur të merë mend Karigja, më hoquna. Në Rama e di vetë këtë që Karigja të merë mendjen, se shikoni qëfar tha në kongres. Ka dhe i mesaj shumë specifik. Tjetër. Shive qikëm. Karigja e pushtetit të është një kafshë e egrë. E ma mirë me këto interpretime dhe. Po e lotë të hynë trupë,
të mbush xhepin por të merr mendjen. Ah, si si. Që të mbush xhepin është e sigurt domethënë. Po, po, po. Gjithsesi e ka për të tjerët mesazhin, është drejtuar të tjerëve, mos do bëjnë të njëjtën gaftë, ju ikin mendja siç e ka ikur ti, domethënë. Dako, unë do bas se të gjithë ata që ishin atë sallë kanë menduar me vete, ure, po ne për të mbush xhepin kemi ardhur këtu plak. Në fakt. Ku ti plasi trapin për të mbush mendjen ose u se mor vesh të punësh, ha? E jetë, po të kishin mend, ata që ishin atje në atë kongres, nuk do ishim ne në këtë gjendje, dhe kjo është de facto. To do ishim, si do ishim? Ure, jemi që jemi, unë kam i pytje për ju, e? Kjo mira, është që është, pse nuk bën një version të ChatGPT-s që tjetë në vëndë kryeministrit? Po, po. Shumë ide e mirë është, profesor, shumë ide e mirë. Unë dhe të bëjde një version për drejtues emisioni, e lama, në nxjerë nga kjo siklet dhe ne. A, marë skut, për një pas vëndësushme, ka ChatGPT të marë për si për mua, më jeni interesia për jo. Nuk ka dhe ChatGPT a punon për inteligencë, jo për demencë. Gati të fillojmë qyrjet edhe për këtë episod dhe nisim me njerëz që kemi shumë personazhe besi, ja? Po me mjekësinë fillojmë ama. Me kë jemi tani? Jemi me Alma Hysen Larri, e cila Alma, në profesion ose le të themi që ka mbaruar gjule tërsi, ka 25 vite që dedikohet rritjes së bletëve dhe gjithashtu e ka biznes ekspertë për bletët. Saj por veçoria e kësaj zonjës nuk është kjo të dashur miq, nuk është logjikisht mësuesia i bjerit, është edhe më të lirë. Le ta dëgjojmë. Teknika, një teknik shumë e rëndësishme për gratë që mbeten shtatzan. Dale ku dolëm këtu. Pra që nga ekspertë në letërsi, në bletari dhe në shtatzani, multitalent. Pas ka një teknik të veçantë ama për gratë shtatzan. Okej, vetëm me masazh. Masazh. Pra ju keni një teknik të trashëguar masazhesh? Kjo? Të cilat i dedikohen mitrës për të mbetë shtatzan? Kush e paska trashëguar një? Hapni veshët gra. Po, meqense prekëm një tematikë që besoj është më e rëndësishme të jashtëzakonshëm, se mund të ketë shumë vajza dhe gra në këto momente që na ndjekin dhe po, shumë gra. Po, pra do të kërkojnë ndihmë mësuesve të letërsisë. Arion i rrezik pyet për vetes, po ngel vetë shtatzan, duket. Çka ka? Çfarë bëhet konkretisht? Si është masazhi? Si është masazhi, si bëhet? Janë disa gjëra të cilat janë janë sekrete. Po si ka sekrete? Po mirë. Çfarë mund të themi në televizion, se normalisht çfarë mund të themi ndonjë gjë më shumë pas zbuluar sekretin e masazhit, sekretin e madh. Sepse mitra, çka ka mitra? Pra aty ku qëndron fetosi, ku e kemi përballë, mund të jetë majtas, mund të jetë djathtas, mund të jetë shumë poshtë. Çfarë informacion? Po mitër lëviz. Edhe ajo pozicionohet, po teknika është sekrete. Ne morëm vesh e morëm. Sekreti që nga të gjesh mitrën pak a shumë ku është pozicionuar, do të thotë. Sekreti është teknika sekrete. Po, le ta pyesim për bletët më mirë. Kalojmë tani te motra e Olta Gixharit që na pret te RTSH-ja, shok. Po ka gjëra interesante gjithmonë kjo. Ka gjëra ekskluzive për të thënë gjithmonë, jo interesante. Në mënyrë ekskluzive sot do të paraqesim Chelsea-n e zbulimit të gjuhës shqipe. Ça po ndodh këtu? Chelsea zbulimi të gjuhës shqipe. Kush? Kush e ka? Kan Agron Vuka dhe Marie Vuka. Ata pas kanë Chelsea-n. Edhe qeni se kanë artreshën. Dhe kanë zhvilluar dhe kanë botuar një libër për të cilët na tregojnë për etimologjinë. Nëse na kapi paniku. Të shkretën mbajtë frymë. Për të cilët na tregojnë etimologjinë e gjuhës shqipe. Ideja është nga ka ardhur e gjithë kjo, nga të ka buruar kjo. Kush? Agron. Kush kjo? Kto njohuri vin duke duke humbasur. Ja, më kujtë akom keq atë. Etimologu i madh kjo. Po, pra, nuk di të zgjedhoj folën. Unë jam personalisht shumë i bindur që forma më me hapur e ignorancës. Ignorancës, thoshtë e një filozof gjerman, është të flasish për diçka për që nuk nje. Dhe pra pikërisht kjo ishte ideja. Ky është rasti konkret dhe të themi. Ore, po çfarë zanati ka ky? Ja se mbase thotë. Po, dhe ky është kurioziteti, unë jam marrë siç mund ta dini me sport. Në fakt, po. Jam ideatori dhe realizuesi i 110 metra me vrap mbrapshtë. Po vrap, edhe me pengesa ka shpikur vet. Si sporti rrezikshëm më duket. Në Amerikë përfundoam në spital për kundërshtim. Çu di e madhe. Sepse pse vani aksident. Kush e di pse? Por për tek saj. Po le ti lëm tre etimologë dhe kalojmë tani te një herbalist, çfarë herbalist? Herbalist. Herbalisti më i famshëm që kemi sot për sot, Irfan Gjeçi, që do ndaj një rast me ne. Thjesht po marr një rast dje mas dite ose në darkë, një zonjë e cila kishte probleme dhe kishte gati një javë. Për çfarë? Nuk ka pardiesh dot, por sillesh, ishte e lodhur, madje që lënë burri. Frymarrjen e kishte të rënduar. Pastaj qen keq. Thjesht sapo erdhi, nuk pyeta shumë, mora pak vaj dafine. Po e ditur fare çka kishte. E përzieva me një vaj tjetër. I dhash një procion të vogël të shpije këtë, një aromaterapi të shpejtë
për 5 minuta u habituata. Ka qenë let pas ka qenë? Nuk është e let. Pra, ka qenë procesioni magjik aty. Për ne që dim, ndërsa për ata që nuk e din, duhet të jenë pak më të vëmendshëm dhe të përqafojmë pak më shumë. Të blenë më shumë procione. Sa më shumë procione magjike. Pra, pa dalë tani se kemi edhe një rast tjetër. Edhe kemi procione apo? Cila, për shembull, po marrim një rast një fëmijë rreth 13 vjeçar në Amerikë, ti quhesh sot është doktor Schulz ai. Është për doktor. Ishte me dështim të zemrës, edhe aty në spital shumë veta ndronin jetë dhe disa herë dhe ky mbulonte kokën e meshin për ta çuar në morg, më fillonte thoshte jam gjallë. Se po mbulove kokën, të marrin për të vdekur direkt, të çojnë direkt në morg. Atëherë ky u arratis nga spitali dhe shkoi në fshat ke gjyshja. Gjyshja tha, unë do kam ardhur të vdes këtu. Çfarë bëhet? I thot pse? Po atje të gjithë vdisnin thot, nga problemet e dështimit të zemrës. Në spital. Epidemi dështimi i zemrës në spital. Çka e rrezikshme dështimi i zemrës. Po dëgjoj, i thot gjyshja, unë do të përgatis një eliksir. Procion prap. Stërgjyshja ime ja përgatiste gjyshes së vet kur ajo ishte e ligështuar. Ky kishte dështim zemre, jo ligështim, po. Dhe përfundimisht pas një vit e gjys, dy vjetësh, ky djalë ishte shëndoshë mirë. Shkon në spital dhe takon doktorin pikërisht atë që e kishte. Që bravo. Po, atë që çonte në morg kur mbulonte kokën. Po si i thotë. I thotë doktor, mund të bëj edhe një pyetje tjetër? Po. Pse i vrisni njerëzit? Pse nuk i tregoni që ata që janë me dështim zemre, murrizi mund të i shpëtoj jetën? I thash ulti doktorit kështu, a? Po, doktori çaj bëri pas, a? Po, e mbyllin në morgë rrezik. Po, se ka hedhur këmishën e forcës më. E, morën vesh më. Fare artistes nga spitali i arritit mbi jetën e mbi botës, mos smart marker, a? Sa inteligjent, a? Kjo tregon se hali janë spitalet, më jo sa inteligjent. Po jo, jo, ai mbietoi nga çaji i gjyshes tha, jo nga spital. Nga çaji i murrizit. Po pra, murrizi magjik. E, o çuna, edhe lufti ju jeni nderuar, ka një histori të tillë më. Në 2021 ishin një artist nga pavioni i Covidit dhe iku në shtëpi u kurua me hudhër dhe raki. Ja ku është sot shumë devere keni. Si kokremollës, a? Po çfarë bëri, janë gjithë gros pas së Covidit? Po normalisht, janë gjithë lagjës. Edhe unë jetë dytë kam këtë. Qa thua? Me drama dhe flamurje është. Po ti flamur pëse? Nga e aratisur t'jela? Nga burgu ka i kreti. Unë u aratisa nga pesa. Pas ke shpëtuar dhe ti. Po pra, dhe nuk duket fare që ka i ka pesa, e? Shishi nuk duket, dhe zbëzim fare. Po, dhe zbëzim për gjera tia, letë njën këtë spitalet, profesor. Po pra, po, se e bëm boz me këto, e ndje që u mërzit dhe ju për edhe publiku kam përshin që u bët tapë e spitalet, e flasi më mirë për ata që hynë brënda dhe jo për ata që dalin jashtë. Quna, zhurme madhe këtë radhë për incineratorin e Tiranës. Kemi të reja, profesor? Yes, pupe plasit tutem. SPAK lishon 15 urdhra areste. Incineratori i Tiranës vën akuz zyrtar të bashkisë të qeverisë bashk. U të gjithë po hanë aty urën, që gjithë po hanë. Pra, filluan dhe në Tiranë duke. Ajë të mos varë tani, kë kanë arrestuar? Po 15 veta pasen, apo? Kujdes, kanë lëshuar 15 urdhër aresti, ose kanë arrestuar 15 veta, suna. Po me të rrëve për lajmin e radhës. Janë gjithon me firo këto urdhër të arestit, dhe? Shive qa perle, e tijet për incineratorin e Tiranës, 3 persona në arati. 2 u kapë në kufi, njëri duke dalë, tjetëri duke hyrë në Shqipëri. Asa bukur, e? 2 pa, e bre dhe merim. Po 2 pas kanë kapur atë. Po, qa, në të njëtin kohë ka kapë të 2? Po, jo, mirë kuj që ka dalë, po kuj tjetëri që është këthyër, qa ka dalë shkuj në Shqipëri, e një që ka dalë tjetëri shkuj. Okay, po ti bëj që këllë gajtë dhe latë, merë mali pak për vendin dhe plak, të e, normal, është emocion aja punë. Pasaj, në këta aferi janë përfshirë aqë shumë mjerës, sa nuk jam merë mendje Robi që do t'i vi radha, e kuptoa, ai thotë, "Ojë, sa të vi gratë më dhjetë para me, do hap bukun dhe bi vërdall." Po bra. Po sigurt kishin arrestuar edhe nga bashkia, s'dishe ke? Po bra, ishte një drejtor kishin arrestuar nga bashkia, po i vjen radha dhe Erionit nuk duket ta bos, a? Po profesor, po ç'i thon, ç'a thon ato studentët ty? Ua garantoj unë ju Erionit nuk i vjen radha sepse Erioni ka thënë se nuk ka lidhje me atë punë. Si s'ka lidhje Erioni, Erioni ka firmosur thon gjithë. Ka firmë në profesor. Po dalë çik, më dalë, mo çuna, nuk ka rëndësi se çfarë firmos, rëndsi ka si ndihesh shpirt. Dakor, feeling. Sa e ashtu, sa firma leje jep ai në ditë, pse si kujtoni se ja bën zemra për të gjitha? Sa veta ke kaluar ti, po, pse ta ka bërë zemra ti kalosh gjithë, po, është leku që të shtyn, leku. Ore, ti dhani unë gjithë të kontekst, gjithë të çatrafilosit të përgjithshme, mua vetëm për këtë burr më vjen keq. Po pse të lutem? Kush është? Alqi, Alqi Blago. Po pse, nga që është i shkurtër, ça? Jo, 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 i shkurtër mund të jetë, edhe pse të shkurtit janë njerëz të këqij zakonisht. Po çfarë ska lidhje kjo çfarë po thua? Ti veti e quhesh i shkurtër. Jo, jam 82 bab, jam rregull. Po me tagë. Jo, ideja është e tillë. Sepse është njeriu më ters në botë i shkreti më. Pse më? E futën brenda për incineratorin e fierit. Pastaj mezi e nxorën në arrest shtëpie me sëmundje veshke, çfarë ishte kjo me prostatrave gjë? Po, po, ishte në arrest. Ka se prapë brënda për incineratorin Tiranës. Po, pse ky është një nga ata të 15. Po plako, e, ja ngjecën ka poshi në fytë, më ngjel jeta, shpi burg, burg, shpi si autobusu. Jam pa gjetë, profesor, jam pa gjetë. Nuk po bëhet mbari shkreti shpenzoj ato pak miliona që ka bërë. Po, ka dhe më keqë. Si për shumë u ljefter koka që ishe brënda në burg. Po, pra, i brënda në burg e arestuan prapë.
Kë lefteri të shërënda akoma dha, kështë më shme fort komplet. Lefterin e nëzorën, i thanë dirë se ke vizita. Sa doli të dera i gëzura lefteri, tak, tuk e pritaj. E ma të mërë, të mërë. Për zëllu që është një periude që ditëshme kjo. Pjesa me madhe të kërkuarë janë narrativë, disha. Yes, sir, dhe ne si emision presim si do shkoj kjo të novela. A do futet njëri tjetër brënda para vitit të ri, apo do vazhdoj t'i bëj ping pong alqin dhe lefterin. Na, inshallah, inshallah. Na shkuani në komente, miq. Sa ta thoshë? Sa ta thoshë, na shkuani në komente, ju lutem në YouTube, në miq, na shkuani, adresohet para vitit të ri, edhe prisi i PD-s Sali Berisha. Po sa nga, nga Saliu, ku na dole dhe Saliu këtu? Po nuk dole, o, e, o, Gerdo, nemi ta zhornuar, doli vetë Spaku, bube, ma zhorno pak, lutem. Spak ka çuar dje kërkes kuvendit për heqjen e imunitetit të Sali Berishës. Paska nisur mbar, paska nisur radhën nga kuvendi të paktën, nuk paska ata arrestuan dhe shpirtin. E ka nisur me heqjen e imunitetit. Po, yes, do të heqin imunitetin në fillim. Tani lufta në kuvend do shpërsohet akoma dhe më shumë. Kam një ndjesë si unë. Dhe a do mund do t'ja heqin imunitetin Sali Berishës? Si thoni ju miq? Edhe për këtë duhet komentojmë poshtë besa. Jo. Se Saliu ka bërë vaksinën. A më të lumë dhe zbuloj. Ja shiko flamuri pas ka i të qartë. Shumë të qartë e pas ka. Bravo flamur djali, në tren si gjithmondi, shko flitan, i shtiu, më shtiu anash, e të sanash. Në ndërsa, ne të dasho armiq do të ndërojmë temën dhe do të flasim për zemrën time. Arsimin. A, thamë se da... Ne në shkollë shkojmë të gëzuar dhe mësimet i mëson duke u droguar. A, po, a, që farë teksi, super realist e këtë. Po, li për vetën i shkredi. Fatë keksisht realist, është pra, e ja pra miqë të dashur, kjo është realiteti hidhur që përballemi për ditën e pedagogët. Degradimin e përditshëm të arsimit, dhe këtu e themi me gjithë solemnitetin e mundshëm. Rënd është arsimi në fakt, por jo vetëm për fajin e nxënësve, po, edhe për fajin e pedagogëve. Si e ashtu, ashtu. Pedagogjërve veçanërisht ata që nuk janë të asociuar për më të tjerë. Ata skuqin kancer i arsimit. Më prit një muaj se të rregulloj, po s'ka për të ardhur me fletë këtu po ta shohësh ti. Po po. Nëse fokusoni, shikoni këtu tani lajmin e radhës. Testi i PISA-s, Shqipëria mes vendeve të fundit në botë, njohurit në matematikë, leximim dhe shkencë nën mesatar. Dhe jo në mesatare, mos është tylli gabimo. O në fund, mo, në fund, jo në mesatare. Ne po në mesatare, hajde, ti bëjmë çikëvin vetë se Kosovës ja kishim kaluar, më duket. Hapu këtë ta shikojmë mirë, hapu ta shikojmë çiku është. Ku tapet ti ta thon për leshkë. Ne ka bërë me të kuqe Altini tani. Ç'të të shofsh aty Albania -69.368. -69. Mirë matematikë dhe shkencë, po edhe leximin, ë? Kjo leximi duket më rënda. Ne lexojmë çfarë? Çuna ja kishim marr vetëm autoritetit palestinez, kupton që kanë 100 vjet në luftë. Imagjino. Ata s'kan në shkolla, kupton? Ç'e thoni? Testi thotë se që nga viti 2018 deri më sot, pra nga 2018 deri më sot, Shqipëria ka rënë prej 69 pikësh. 69. Dhe kjo fal reformave të ministres Kushi që i mbif të 69-shin ballë. Bash, bash, bash. Po mos e shajt shkrihet domo profesor. Mos. Pastaj ajo vetëm me diplom plagjatur më duket se ç'a prisje ti më falu këtu. Prisja unë reforme. Thaç të prisja një gjë tjetër se them do të jemi në publike na ndikon ama pastaj na zgjidhin ama. Këta studentë që sot kanë dalë nga testi në këtë gjendje janë e armja e vendit tonë më plak. Dhe fatkeqësia jonë si pedagog është që ne shohim të ardhmen me 5 vjet të paktën. S'ka edhe për fallxhor. Më thuaj mua ta themun çfarë do të pas 5 vjetësh. Është skandaloze dhe duhen marr masa urgjente, po ama dëgjoni. Po ç'a masa është këta po e lën arsimin vetë të rishkasa të bërë. Tamam, sa më buta dhe njerëzit aq më mirë për zengjinë të qeverisë. Atë lumta Kristi. Po që keni mirë kjo po bëhet nga sa. Por dieri të dashur politikej që po ja fusni vetes valla, s'keni nga e mani. Pse? Po sepse do bëhet në një pikë të tillë, që do bëhet kaq keq sa njerëzit nuk do arrin të lexojnë dot as flet në votimin. As dy gërma, as dy. Ato dy ato nga logo të profesor janë me ngjyra. As PS-n, as PD-n, po. Tmer, tmer. Po si e shpjegoni ju këtë pasaj? Si shpjegoni ndryshe kjo? Po me lajmin tjetër lutem. Shpenzimet për arsimin në vitin 2022 zbritën në 2.9% të prodhimit përgjithshëm bruto. Niveli më i ulët të paktën që nga 2011-a. Tmer, tmer. Po ta pse duhet drogasa? Po këta çka kanë gjetur drogasin, falo ti. Po ku dëgjojmë mbase mendojnë se do ketë më shumë para për pensionat. Po mbas, mbas, kanë kuptuar që keq më duket, ha. Brezi ris ditë lexoj profesor kur se ky i vjetër nuk dëgjon mirë nga veshët. Po po më ra goja më, Kristo rumpall më, rumpall, o miqi na ndiqni nga të shtet kontinentet në këtë e keni lënë këta vetë keni ikur. Ndërkohë që rinia dhe pleqëria nuk din ku janë, kemi një shtresë në mesme që po lulëzon ndërkohë. Kemi një shpresë. Paska një shtresë në mesme Shqipëria. Surprise, surprise. Kush është kjo shtresë në mesme, profesor? Jo se kemi si jo më njerëz që bëjnë jetën modeste. Jam ma dëgjo pak me gojën e vet simpatike. Shihe pak. Për çfarë shpenzon më shumë para Fidel Ylli? Unë bëj një jetë shumë të thjeshtë.
Jetoj në një apartament të kompleksi Nobis që e kam ndërtuar vet. Nuk jam qefli vilash, jam qefli veshjesh, po jo veshje të shtrejta, veshje pres edhe ato sellat kur shkoj në Amerikë, pasi un kam dhe një pjesë të familjes. Nga 500 euro lartë. Kam në Washington dhe New York, dhe duke shkuar her pasera atje, ka çmime që janë 10 fish më të lira. I blende një resort që ka ndërtuar vet. Veshjet më pëlqejnë që kur ndrohet sezonit ke mundësi të Emërën të pika, ha? Pushime në Jug të Shqipërisë apo në Miami? Unë pushime t'i bëj në Vlorë, ku kam ndërtuar një resort dhe kam një shtëpi të thjeshtë 150 metra katror, dhe i bëj në Voskopoj, ku përsëri kam ndërtuar një resort të shtresa me shkrujnë 6 muaj. E dëgjua më, tre resorte jetë mundeste. Jo, nuk quhet shtres e mesme nëse nuk e ndërtuar minimalisht dy resorte. Po dy plus. Këtë kuptova. E, në fillim kur e pash të para misionin plak desh çava, shkula leshte kokës plak, dakord? Jo me këtë mos, se nuk janë ajre, nuk thon traplliqe, nuk din çan xher nga goja, dakord? Dhe shtres e mesme me tre resorte. Por me historinë e Shqipërisë nga Bodyguardi Fatosnanos, përfundojnë shtres e mesme me resorte. Ne, po si të kapi lapsi ishte. Të gjerën me fatu, profesor? Po, imagino si mund t'je stresa e lartë, kjo është pyetja. Po t'je rezort, qa stresa je, si konsideron vete? Unë më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. Lëze e morën vesh. Më mirë me ty dhe fukara, se sa pa ty i pasur. E mbyllë me të pasur në fund. E morën vesh, qa stresa ma. Filluam. Mesa u kthyen në pjesën e dytë të programit më të bukur në botë. Po çam mesa u kthyen, mesa u kthyen. Ë, lezetshëm fare. Ashtu siç u kishte premtuar ju çuna. Dhe të gjithë ju që na ndiqni me kërshëri nga kjo botë trazuar, që në fillim kjo është pjesa e lajmeve nga bota. Nga bota e çatra filosur. Po çka ke premtuar një se këtë pjesë e bëjmë gjithmonë, pjesën e botës e bëjmë kem premtuar. Çka po çka po. Po mirë, më ju supërqeni ju edhe më që është një pjesë që e bëjmë gjithmonë, u them ta përshëndesim në mënyrë simpatike me një këngë ekzoterike. Jo më mirë. Asot Një Mos, mos Qa është këngë? E kujtë është? Kur të kam prash Kur të kam prash Do mrekullia Me ty e nda Po zot, po zot Sigur jam bledhur qendë lagjes E zecë Gitara, nuk e di Edhe po të prishet gitara Si nuk prishet këj njeri, thë Quna Ky është arti. Ky është si ta përdhosësh arti. Po, po kujtova për një moment se shpëtuam nga kjo këngë e zotit madh. Jealousy. Ne, jealousy. Ha? Filloj tani, vlojm, le tani të bëhemi serioze, bullar argëtuat ju dhe qeshën me këtë hyrën time. Po, qeshëm. Ekzoterike. Le të themi që një pjesë e mirë kanë qarë me këtë hyrë, po hajde. Me ç'a do të fillojmë tani për sot? Me ç'a do të fillojmë? Këtë radhë u them tani nisim me luftë. Ha, sa për ta ndryshuar një herë. Pse se kemi nisur me luftë më parë? Kur se kemi nisur? Ma kërciti shumë se ç'a kemi nisur. U them tani nisim tani me luftë dhe lajme të reja na Dje nga Izraeli, pupe nga Izraelosi qik. Qa po ndodhë? Vazhdojnë fatkesisht sulmet e ushtrisë izraelite në Palestin me moton Izraeli ka të drejtë të mbrojë. Dajme të reja që nga. Shumë e rejë, Akoma si pas kanë prish gjithë spitalet. Po të shi, Izraeli ka të drejtë mbrojë nga qa? Nga qa, profesor? Sepse në parim është e tillë, është në rrezik ekzistenca e vetë Izraelit, të pak të thot neti. Thot neti, po. Por, der tani në gjithë botën i ka në vërdal, në bare prapë rrezikun ekzistencial, nuk e kemi parë dhe se ka provuar njëri. Po, janë ca video që i kam telefonin e ti e i shikon vetë, nuk e tregon njeriut. Ato tregojnë në rrezikun ekzistencial të Izraelit. I di vetëm neti, i di vetëm neti. I di vetëm neti, mirë po, në botë të qarkullojnë lajme se një pjesë e madhe e popullsisë ka filluar të ketë dyshime tek ato që thot vetë neti, pra popullsisë izraelite. Po, pastaj këto i nxjerrin lajme, i nxjerrin vetë këta për të hequr pak kështu si Jo, çuna jo. Pollet, ose më saktë sondazhet, do thoshte Skënder Gjinushka, thonë se vetë izraelit janë në më dyshje për qëllimet e netit. Dhe shiko pak lajmin, të lutem buve. 7 izraelit në 10 janë pro durheqjes e Netanyahut. Oh, këtë se dashka nas 10. Që të E bëri bukur gërdo, ha, në zeshe. U bëdhe kjo si pune bashës, nuk e do njeri dhe prap në krye, e shërë, qa bësh? Po basha mo gërd, nuk e diti që është tërvitu nga izraelitët? Po, në fakt, këshiltarët ashtu i ka pasë. Êshtë Benjamini tyre. Gjithësi, kjo është një lajmë që ka dronditur netin pa masë. Po, normalisht. Prandaj, për të ardhur në ndihmë të rënjes së popularitetit të Izraelit dhe të netit, hynë në lojë Babalar dhe Komiti Izraelit. Kush? Joshua ose Moze. Ata janë, po jo. No, my friend, no, po ju afrove shumë. Ata janë bashkë penëmbajtësit tanë amerikanë të cilit kanë gjetur edhe shkaktarë në rënjes reputacionit të Izraelit dhe dëgjoni pak.
kandidatin republikan për presidencën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kanare më sakt, gjepak. Do need to ban TikTok once and for all. And let me tell you why. For every 30 minutes that someone watches TikTok, every day they become 17% more anti-Semitic, more pro-Hamas based on doing that. We now know that 50% of adults 18 to 25 think that Hamas was warranted in what they did with Israel. That's a problem. Ai TikTok-u i makuara ka fail më. Ai shejtani, ai shejtani. Çfarë debile kjo që folim, ma e dëgjuat më, debile komplet, nuk e di çfarë po them. Po tekst tjetër profesor di bën TikTok-un. Po bra, po. Po të shikosh 30 minuta TikTok, bësh 17% më shumë antisemit, i bie që për gjysmore pak a shumë ti të bësh terrorist ti. Pushë në krah, ec. Po bra, po. Ore, po ju duket çudi juve. Gjithsesi, ky është rregull vetëm për Amerikën, çuna sepse këtu te ne, po të rish 2 orë në TikTok maksimumin do bësh ti është debil, kaq. Po jo, jo, nuk është problem. Tashi prit, prit se bojtore dhe tau lanë bala TikTok. Po, në fakt, nisi dhe tau luftën me TikTok-un ca kohë, po e kalën për gjysmë tani se mlodhi karkalecat në Beare. E ndërpreu si luftë. Nëse që të mos bëjmë luftën dhe me TikTok-un dhe neve mos çojmë diçka në mendje këtyre, ndrojmë temë dhe e mbyllim me këtë luftë. Plasi për diçka tjetër, po është trishtë sa lufta çuna. Po, akoma më trishtë, jepi. Sa për ndryshuar gjendjen. Sa për të kaluar në depresion, se ka ngelur. Tani, për kontekstin tuaj kemi një buqet lajmesh me njerëz që vetëm ankohen. Okej? Ne kemi marë për sipër që të zgjidhim ankesat aty apo ha? Se po çu, po ti shumë mirë dëgjojmë bashkimorën gjithë. Po ti çojmë atë nga Baçi ai zgjidh. Jo, jo, u çu na dalë më dalë se e morë shumë seriozisht. Nuk na hanë për ankesat aty, jo. Po thjesht fakti që tregon që të tjerët kanë halle, të bën të harrosh hallet e tua kaq. Psikologjike. Po ti thua në Shqipëri. Po Kristi. Po pse ta provojë ti provojë të lëshikosit nga kjo ndjesi, dakor? Ja për shkakun shiveni, më futuni edhe ju në këtë eksperiencë, në këtë ndjesi. Kur u them lajmin e kancelarit Scholz, Gjermania është në krizë të thellë bilancit. Ju e si u bëndu ndjeni kjo? A nuk ndjeni pak si më të shtiruar nga krizë që kemi në këtu? Fare, fare. Po më optimist, nuk ndjeni fare? Po qa lidhe ka? Qa su profesor të një? Po, qa e një ju, se ose marve, qa një ju? Mund të ndjemi më të friksuar, mund të thuash? Ndjeni ma që mirë, sa nuk e du fare pensionin. Me atë pension që ka lutfiur, normale, dhe që. E që, shikoni që funksionon. Po, bra, po. Është tjesë psikologjike plak mirë qeni, a thot dhe Maslow, që që sua theme dhe muna. Pra da e, vazhdoj flasin për njerëz me halë që të ngrim lartë moralin tonë, të jarëm të afarë. Dakor, dakor, da e të fusin dëshpëruarin e parë, profesor. Fupe e fotën e adhës, i dëshpëruar i parë mi që është Zelenski. Ne, ka mori mali për të. Këpirë demokracie. Kisa i lezetim që është. Dhe shiko pak se qëfar ka thënë. Në qoftë se bota lodhet, ne do të vdesim. Po, në fakt, bota nuk është lodhur, këtë është thjesht i qarë menderja nga kjo, me thëmë drejtë. Pak si shumë. Në fakt, dhe vetë Zelenski nuk është i qarë shumë menderja për botën, që të jeni dhe konkretisht, por i qarë menderja për parat e botës më gertë. Zelenski i qarë menderja për këtë lajmin që të pasurim e tani. Po me mandi pak tjetëri. Amerika blokon ndihmat për Ukrainën. Mos, mos. Për të shpjeguar juve, sekretari i shtetit Antony Blinken tha se me dërgesën e fundit, me dërgesën e fundit, fondet e aprovuara nga Kongresi po mbarojnë. Që nga ngropë dhe Amerika, po pikrisht tani që i duheshin më shumë paratë si të shkretë. Shumë keq për Ukrainën, shumë keq. Në fundit. Po, ata s'kan lypsin më të mirë në botë që kemi ne, ata do kishin ato se do i mbaroni kur lekët. Po, në Rusi tani kanë shpërthyer festat me vodka. Do thëmë të drejtën qura jo dhe aq, sepse nuk janë aq mirë në Rusi, kanë dhe alë dhe atat të tjera. Rusia po përbalet me një të kurje të popullësit, prandaj Putin ka vendosur të marrë masa dhe jo shakabla. Qa masa? Çdo grua ruse të bëjtë pak të 8 fëmi, kaqë. Minimalisht 8 fëmi, të pak të. Dëshyën gratën një andi përso. Ka dhe në urdhër apo e ka ftesë të më falë? Êshtë të detyrë morale për kombi, ka thënë, pasaj kur të paguajnë për fëmi të plakë dhe për kështu për ashtusje të bëhet me qefa jo punë, kuptoa apo jo? Rusia 5000 euro për fëmijën e parë, 6000 për të dytën e kështu me radhë deri sa të 13. Do me 8 fëmijë një Range Rover të mbajtur mirë e blen. Një Range Rover, a? Range do të drejt, pat Passatin tim, do më mora. Akoma me atë Passatin i lumat. Nëse kalojmë tani te i dëshpëruar i radhës i cili ka të njëjtin problem plak. Kim Jong Un. Po të kurën dhe këto Koreanë Veriorë. Ky arkivja tjetër, po. Po Koreanë ju këta Veriorë të kurën kanë si natyrë plak. Të vegjel, kështu, po. Por Kim Jong-u është drejtuar grave në këtë rast, duke i nxitur të bëjnë më shumë fëmijë. Ba, dhe ky me urdhër e ka? Jo. Kimi ka gjetur një mënyrë tjetër komunikimi, më hollywoodiane, më simpatike. Ma ndiqni një sekondë, është perfekt. Ja, me të lutur. Çfarë ka bërë? Ka qarën? Po qan molja më. Ua, çka rënd situata tani.
Ești lutur grave duke qarë. Ajde. Po. Si qande këto? Po kjo s'ke nga mënyrë hollywoodiane. Që ka si mënyra velis. Si më si ishte kjo? Mënyra veliane. Po plak, po kjo është aktori lindur më plak. Jeni të rezilë që apo krasoni? Shumë herë më lartë se Erion Yn, orë zotëri, Erion i vetë mimika bënë me kevën e... Ti dali lutë të vërtet të plakë! Me qepën aty po shkëmbe, po... Lodo, po me që funksionon ke me topë, se mos të përdojnë dhe këtë nga një, po, qaka... Po, edhe ne si të kurur vim këshu, ha? Po, gro, fari jemi si përpërsi. Po, një sekundë, ashi, i si, po, supozojnë ju dhe imaginojnë do t'ju, a qan Rama? Po, që Rama qan vetëm kur i grisin atletet. Eshe, pa mu dhe plak t'i qaj Rama dhe për këtë që si përkërcet fare? Tani këtej nga protestuar popullsin ka gjetje të tjera nga vendi jon. Se pas ne kemi edhe ne një gjetje për shtuar popullsin. Kemi Ramon, kemi ekspertë të tjerë valla. Oh, mashallah. Ma ndiqë pak te ekspertit tjetër, shikoj një sekond. Ne do të marrim punëtor të huaj dhe ne do të hapim ambasadë në Indi. Hmm. India ka 1.4 miliard banor dhe duhet një pikë shteti shqiptar ku bizneset atje të drejtojnë, thotë që kam nevojë për 100 punëtor, kam nevojë për 200 punëtor, kam nevojë për 1000 punëtor. E kemi ambasadën thjesht atje në Indi. Na duhet në Bangladesh, se ato tash po bëjnë burimi kryesor i lëndës së parë të çdo ekonomie. 1.4 miliard banor, duhet shkojmë direkt atje të hapim ambasadë. Kemi ambasadë në gjithë vendet e botës. Pse mos të hapim një ambasadë atje? Nuk kushton gjithë hapur një. Asi dhe që. Ajo ambasadë do të bëhet diplomatike, 3 ora ambasadë ambasadës, që të gjej lënd parë sepse do zbraset ky vend. Lënd parë mos do të marrin ai vesh këtu. Para se të vijojmë, shiko pak sa çap psikoze. E para duhet lënd e parë. Po pra. Pra njerëzit janë lënd e parë. Tak du slevre, marrën ti e kena thënë, ja? Dhe e dyta e kanë marrë të mirë qenë që ky vend do zbraset. Do nuk mos bëjmë asgjë për këtë vend, po ndërtojmë ambasadën që ky vend mos zbraset. Kjo është një gjetje shumë e shpejtë, plaku dhe efikase sipas logjikës së këtij zotëris. Po, po se sa të lindim, po ne nuk dorim tani të presim sa të mbarsen shqiptarët, sa të rriten këta të mbarsur të javë vjetë të punojnë. Po, ç'i kemo pet kokë. Ne këti shefi duhet të thënë që ne një ambasadë kemi në Indi, ë, nuk është. Po ta hapim në Indi atë pse ajo çka hapet. Po, sa më shumë lën të parë më mirë. Dhe ky duhet ta di që dikur ka qenë drejtori Erdogan, profesor. Jo, kemi lajme me njerëz që ankohen apo e mbyllim me kaq me këtë. Kemi, madje kemi lajme më të rënda, më kritike, po vetë lutem. Të lutem, Spigeri të talentuar i mohoi titullin doktori asociuar. Ky është skandal ky, po. E po pse duke bërë titull profesor? Jo, e kam thënë, ja ky është për shkak të qara, duke qara. Skandal si Kim Jong-u. Ese mbaroj të tek dhe. E këtu është se si trajtojnë profesionistët, po. Dakor? Si lëndë e parë, ne si jemi lëndë e parë. Avash, e more shumë seriozisht e more. Se mbajta dot. Prit kur të dalin lajme speakeri i talentuar tashmë dhe i papun. A këtë një herë këtë nga RTSH, a çfarë bëhet këtë nga më marr RTSH? Kan tema të mira këta. Kemi emisionin e mëngjesit, më duket mirë mëngjes Shqipëri me këtë çiftin e lumtur. Çfarë do trajtojnë tani? Jemi rikthyer në studio, a e doni dashurinë? E kur flasim për dashurinë, dashuria shkon drejt për drejt me shëndetin. Po lare gjetë lë. Do diskutojmë po. Do diskutojmë në studio si ndikon shëndeti i zorëve në gjendjen shpirtërore. E për ta diskutuar këtë në studio kemi të ftuar mjekun Luciano Bardhi. Luciano Bardhi. I thirrur ndryshe dhe Sandokani i Shqipërisë. Kënaqësia që është. Jam. Si ka dalë gjumi Luciano. Gjithçka lidhet me gjendjen shpirtërore. Po. Ne trupi jon përbëhet nga 57% e baktereve, ne nuk kemi trup, ne jemi bakterie. Po fol për veten. Ai dini që truri i tretit të njeriut është apendiksi? Apendiciti. Apendiksi që ne heqim. Që nga trua. Për momentin edin e kemi pa truri, shoqë, ka heqë apendicitin. Organet në trupin ton, stomakun, mikrobiomën, edhe mëlçin, trupi jon do funksiononte në perfeksion. Dakor. Tre organe ka trupi njeriut. Mëlçia prodhon mbi 15. Mbyt me informacione. Madje mëlçia merr atë ushqim. Mëlçia, dini se si është? Si është mëlçia? Kërkojmë shumë dije sepse jemi në hapësirë tashmë për të kaluar diçka. Po çfarë bën mirë aty shok? Këtë temë ndoshta diçka tjetër mund ta ezaurojmë sërish në një ditë tjetër. Po edhe tjetër. Uajt këtu nuk e dura dot. Po mirë bëri se tani është dikush që po na kërkon fjalën, do të thojmë me do e mos diçka aty. Shikojmë që kush është ky njeri. Ju lutem më lini të tregoj një gjë. Në qoftë se ne në aspektin mjekësor që po bën një punë shumë të keqe, i themi njerëzve, është e pashërueshme kjo. Që nga flagë, ti do vdesësh ose do kanceri, apo një sëmundje tjetër autoimune që e mundin mjekësia, atëre trupi. Merr çik frym, merr çik frym. Ka shpejtësinë 1.25. Mendimet tona ndikojnë negativisht në shërimin e këtij trupi. Do t'ju zgjoj vetëm një rast konkret. Hajde. Një grua e cila ishte me një tumor të kancerit. Tumori i kancerit është. Ekse kancerin e smur. Më pinë në Tiranë vetëm pak jetë. E mori me sportivitet. Normale. E ktheu përmbys të vdekjen. Po përmbys orë vdekja. Nuk do të ja dinte, ajo filloi të hante dhe të skuqura. Ja skuqur, hante ushqime mbas të dhënë. Se mendoi se ishte pa shpresë. Ka harbuar fare. E lëshoi veten. Pas 3
viteve që e kaloj këtë situatë, ftoft me një bronkoplamoni të thellë. Mbas 3 viteve që janë të skuqur atë. Formakojnë në Tiranë tani, herën e fundit që merrin shtëpi me bashortin. 52 kimioterapi të kryera, që ishin të rradhave, doktorët ishin të habitur. Unë humba atë, e humba. Ka mundsi ta ndalosh, po përpiqet ta ndalosh kreta, po lutet ta ndaloj, po. Kush ndalet? Teori, qofsha e gabuar në këto perceptime. Si i shpëtoi kanceri asaj apo çan ndodhi? Ne ta ndrojmë atë shoq. Kalon te një njerëz më i qet. Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, je kemi ndruar këndin në ditën e sotme për shkak të errësirës që akoma është. Errësira ndaj jashtë. Ne bëjmë emisionin mëngjesum se bën natën. Dhe nuk e zbulon atë peizazh të mrekullueshëm që na zbulon në ditët kur nuk është kjo vranësirë. Vranësira ti është puthë. Kur do bie shi, siç po bie në këtë çast në Durrës. Është larguar personi që qëndronte në ndërgjegje. Po të plasësh për kohë normale që. Do i presi ty. 42. Urdhroni mirëmëngjes. Tjetri. Urdhroni mirëmëngjes. Das për errësirën prap. Mirëmëngjes. Urdhro. Do të thash sigurisht për politikën përgjithësisht, se kjo politika shqiptare është botë. Çfarë? Flasim për politikën apo? Po stad. E stradës bërë mire ka që. Në kuvendin e Sali Berishës. Mjë po kishtë e folë e dhe i djali i Kavajës, që është e i kryetari bashkisë Kavajës, a i fesi Kjosja. Së ku i bacit? Të lutëm mos e vetë dorën atë është e... Po folë pra, folë pra... Po folë po u bërë e gati bacit, e? Në bush i bacit. Po jamë po pëti, më mos e qënë dorën atë... Po folë pra, po folë dhe ku, ku... E, ku, ku, aty poshtë. A e po ta e pjallë në e të Atëherë kur jetoj këtu po them ti më. Që u bë. Tani nuk mos ja mbylli. Ja mbylli, ja mbylli. Tha dhe fol palë. Është nuk është qytetari i të. Po, qytetari është butoni në pak. Po, qytetari është kjo e jotja, fol fol, tak ta mbyll. A dhe kjo shikojm çfarë bën ky malukati njëherë këtu. Çfarë çfarë bën? Po kërcen. Po hem. Po bëj një kërcim simpatik. Ram de jambre. Samba, samba. Pam, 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 pam. Nese, si pas zakonit, ose sistemit të këti emisioni, do të vazhdojmë të merim me halet dhe qudijat e botës. Po, si gjithë. Halë i parë, na vjen nga një youtuber i quajtur Mr. Beast, ose në Shqip, Zoti Bisha. Bisha, po, Zoti Basha. Qa i ka ndodhë këti Zoti Bisha? Zoti Bisha që thonë ju është bërë krye milionier nga legët që ka fituar nga kanalit ti në YouTube. Si. Nja 500 milion dolar o plakë dhe si që bëjë zakonisht ta kur të këtat kamërit kur nuk s'kan që a bëjë me legët të tyre. Zoti Bisha në këtë rast ka vendosur të bëjë bëmirësi. Po, sigur i ka legë droge. Të ljudë, Mr. Beast ua ka paguar nja 1000 njerëzve operacionin e kataraktit të syri. Bravo, bravo, Mr. Bisha. Një gjesë shumë njerëzor që thonë ju nga Zoti Bisha. Mirë po, ka i problem quna. Po këj Bisha ka emrin apo thjesht ka pseudonim? Po Zoti Beast, ku t'i gjona Mr. Beast? Fuck him, man. Ka i problem tani me këtë gjesë që ka bërë këj. Një portal i njohur, ku diu se qa mundi, dreqe mundi them këti, ka dalë kundër kësaj levizje. Portal i BuzzFeed. Dhe thot, Mr. Beast e shek pa aftësimin fizik si diçka që duhet rregulluar. Po në fakt, më fal, çfarë është? Çfarë është pa aftësimi fizik? Termi i ri pa aftësimi fizik. Çfarë është ky pa aftësimi fizik, profesor? Çuna, mos u merrni me termin se e ka përkthyer vetë skenaristi me shipin e tij të cunguar, është daullë komplet. Por ideja është e tillë, bëhet fjalë për aftësitë e kufizuara. Për rastet ku ke një sëmundje ose një problem fizik, siç është për shembull ka katarakti i syve, dakor ti e njeh gjithë dynjën. Po, po, siç ke ti manin për të kënduar, le të themi, po pak a shumë. Apo qëndron problemi këtu profesor? Pse ankohet BuzzFeed-i për këtë gjë? Sepse, sepse problemi është i tillë, sepse këta ecin me atë ideologjinë fantastiko-shkencore apo fashisto-shkencore, që trupi duhet pranuar siç është. Në fakt, çdo formë apo gjendje e trupit është e mrekullueshme, ta duam veten tonë ashtu siç jemi, siç jam unë për shembull. Po ç'a thua profesor? Po nëse kemi kancer, ëh? Ta duam edhe atë i bia, po. Çfarë këtu budallishe kodani se nuk ja njeriu. Se u invitua dhe Kristi tani, më na ikën dhe kjo. Me një herë. Po Kristi më një herë. Që thonë ju do janë se s'bën se s'ka nga e mbajnë sepse vet institutet kombëtare të shëndetësisë e kanë ngrënë këtë punë. Qyre pak lajmin e radhës. National Institutes of Health ose shkurt NIHI propozon që përpjekja për zvoglimin e aftësive të kufizuara, edhe një herë po a them, përpjekja për zvoglimin e aftësive të kufizuara të hiqet nga misioni i tyre. Po, pa aftësimi fizike lam. Po, po pse kështu NIHI? Po këta po futin transgjendër gjithatë dhe merren me këtë tani. Pikërisht për atë që tham më sipër çuna, sepse jep mesazh të gabuar dhe duket sikur aftësitë e kufizuara janë një problem që duhet zgjidhur. Se nuk janë në fakt. Është vetë një hikta. Do shpjegoj tani praktikisht çuna. Tani sipas këtyre i bie që
po të më ndodhë mua, lartë qoftë, se s'ma bën zemra ta them, ide është e tillë. Po të më ndodhë mua një aksident dhe të më dëmtojnë kordat e zërit. O, ba, ba. Amin, amin o zot. Ba, ba. Ur do vjojo ditë. Unë duhet t'i lashtu si që janë dhe mos përpijem t'i shëroj. Ore, janë të rezik të debile apo jo, nësë mu se marrë veshja. Po, po, kordat e zërit të ndësh vëndësh i se ti e ke pësua një aksidentin. Po, po, ka marrë për kotë një, për lere fare të një. Sa gjelos jeni, më sa gjelos jeni. Nese, e vetë një agjit që më bënë të shpresoj pak, është se këto gjëra nuk parangjisi në publik. Kjo që nuk besoj se do nga kërën e problem, dakor? Po, isha vla. Mëse të fja të fjallin problem, se duke të cikur ka me vërte problem. Ta e qim nga fjallori fare. Shdukim, shdukim. Fjallin problem. Keni shumë të drejt, për mos i fudhemi këti rethi vicios të mu, se nuk dalim do të me këta vla. Këta janë si gratë e këshia. Kështu që flasim më mirë për Covidin, quna. Doli prap të Covidin. Mos fol për gjera që si kupton as vetë o shok. Pristi se ka galata, do qeshim. Do qeshim? Do zoti, se dertani. Si që dim të gjithë, vaksinat për Covidin tani janë fare minimale. Dhe unë nuk e kuptoj se si ka debile akoma që vaksinojnë për Covidin, nuk e marrë vesh të punë. Po që, në shi është bërë vesh të shi kanë fillu i fusin nikotin. Po jo, e qali, ose u përqen të rezikojnë jetën, dhe janë këta që luen këto me sportet ekstreme, luen me vdekin. Si ruleta ruse. O, këta si këta 50 Shades of Grey, pëtsh. Hit me again, baby. Shani dhe ka 50 shes angre, kuna qove, kuna qove. Gjithë se si gjithë si, përveç këtë... Manjak. Përveç këtë e pak që shpojen, gjeni përse pjesa dërmuese e njerëzve në botë nuk e bëjnë vaksinë në Covid. Dini ju... Pjodje për ne, mbase nuk duan të vdesin, apo? Po se ndoshta nuk i duhet njeri ju më më për. Gabim çuna, të dy, asnjë nuk e gjeti. Arsyeja e vërtetë do të thotë profesori juve. Të lutem po belajmin. S'ka më vaksinë. Njerëzit nuk po i bëjnë boosterat si pasojë uljes së numrit të infeksioneve ose nga që janë shumë të zënë me punë. Çapo po. Po kanë punë njerëzit në plakë se nuk duan të shpojnë, më e kupton ideja. Po në fakt edhe ne po të mos ishin në punë tani, duke bërë vaksinën, duke u shpuar. Do ishin duke u shpuar o jetë. Vrimë vrimë. Nëse edhe mund të kenë drejtë në fakt sepse ky është një lajm i marrë nga mediat amerikane. Dhe Amerika punë gjumësh e bab, çfarë them? Pra çana fut në realitetin amerikan atë shok. Por vallai më mirë se ky joni vallai nuk kanë kohë. Gjithsesi mua më bëri një gjë çudi. Kur janë kaq të zënë këta amerikanët, ë, ku e gjejnë kohën për të bërë veprimtari tjetër si punë kësaj për shembull? Tulu më bë. Shteti i Texasit ka edhe gjyq kompaninë Pfizer. A gjithë shteti, gjithë shteti rrezik, sa shtete u bën që edhe një gjyq Pfizer ndër tani, ë? Jo vetëm. Për vaksinën besa. Po, jo vetëm për vaksinën, jo. Padia është ngritur me pretendimin se Pfizeri ka gënjur për efektshmërinë e vaksinës, por gjithashtu akuzohet dhe për përpjekje për të manipuluar narrativën publike. Na, paska vaj deri në fund edhe për PR-in. Po çash jo narrativa publike, çash? Po PR-in, si e kanë manipuluar, më fal, si. Ore ju rezilere, ndiqni këtë emision apo jo? Ne ndjekim, po ti je çik ti më i qartë për publikun që na ndjekur. Ore, është çdo gjë që themi çdo javë ne, me qëndrueshmërinë siç ta karakterizon ne. Kontrollimi medjave, shpërndarja e lajmeve të rreme, quajtja e njerëzve me logjikë konspiracioniste, siç ta thonë ne për shembull, jemi armiqtë të popullit, dakor? Armiqtë të njerëzimit dhe gjëra të kësaj natyre. Duke paguar ta doktorët tan, piperon me shok. Po këta ka gjozët. Mirë, po Texasi nuk e lë me kaq të punë valla dhe po e ndjek të çështën në mënyrë ligjore, ma vaj Texas valla. Inshallah, inshallah. Kur del ky vendimi, ha? As ka për dalë na jer fare. Tash çuna tani mos i vim konspiracionet të tjera, sidoj që tjetër rëndsi ka që ka reagim, nuk është si në Shqipëri si gjë tiu, dakor? Po pra, po. Këtë duhet ta nxjerrim ne mësim nga Texasi të reagojmë. Prandaj, edhe un përsëris me zjarr thirrjen time që çan malet. Zoti kryeministër kërkon falje për Covidin. Doli prap te Rama, doli. Ore po i çan malet, po si çan do të kodrat e surrenit, do presor. Sfutesh dot aty, sfutesh dot. Harroja këtë punë. Ore nuk harroja, I never forget, never, never. Tani është momenti ta kthejmë nga Nini që po na pret, si thjesht fryrë kësi ka poshtë deti, ëh. Mirëmbrëma Nini, mirëmbrëma Nini. Ore kot, të pyet kam bëj Nini shkurt emrin, si e ke gjatë ti dishat? Petronini e din të gjithë. Dime. Si sa vajti mendja. Lere sot pyes për mbiemrin, fale. O Nini, atë këtë ndarjen e çmimit të madh e ndoqe? Po pra, ndarja e çmimeve të vitit më duket. Pa, po e ndoqa, morë ndoqa, po kot nga që s'kisha ç'të shikoja. Po ata dukeshin që ishin burra. Dale një çap për çapo flet më fal. Për çfarë po flisni ju? Pa, është ai çmimi o gruaja më e fuqishme në botë, po. Po, gruaja më që e fitoi kjo von der Ursula, Ursula von der Leyen. Po për atë e kisha dhe unë. Shumë çmim diskriminues. Po. Pse ora diskriminues çfarë? Kundër kujt diskriminues? Kundër grave që janë vërtet të fuqishme. Ato duhet të ishin atje, jo Ursula. Po, kush është jo gra, këto gra të fuqishme për vetë. Po, për kë ke fjalën, për cilat gra të fuqishme? Po ja ta përmend jo, ti për Aulona Mustën. E keni parë si e ka bicepsin Aulona Mustën, të shka për të dau po të vuri në dorë.
Patricia. Po, po. Kush kush i del dot kundër Alonës? Kjo Ursula. Po, Alona e mbyt këtë. Po, atë është trytha, po nuk e kishim na të kuptim onimin. E kishim për pushtetin, pushtetin politik në këtë rast. Ishte. Jo, ma, jo. Jo, ma, jo, me atë kuptim e kishim. Ta bravo, bravo. Me kuptimin e pushtetit është akoma më diskriminues si çmim. Ma, qetçou. Edhe seksist madje. Jo, jo, tash, po seksist ngadolë. Po çfarë, po keni parë ndonjëherë juve burra të marrim çmim të fuqishëm, për fuqi, për fuqi burrash? Në vërtetë jo, nuk kanë. Ne po se tani është vetëm në mod, vetëm për gratë, për gratë është ky muhabet. Ne sa të flasim për ndonjë lajm tjetër po ashtu më mirë se s'pas ka gjë këtu. Po, po. Të pyesim njëherë çat ka për përshtypje këtë javë, ndonjë lajm, ndonjë gjë. Po, në fakt këtë javë kam parë një postim nga një portal që më duk ka ku më mas në historinë e njerëzimit. Çe fjalorin tash të lutem, mas në televizion këtu. Çfarë postimi ke parë, hë? Portali në fjalë ngrinte një pyetje. A duhet t'i tregojmë fëmijëve që baba gjysh i vitit të ri nuk ekziston? Po ti sa ja theme, o kokë. Mirë, mirë, ka formuluar keq, ka formuluar keq. Pastaj shikon, nuk është se fëmijët lexojnë portalin, nuk është ndonjë problem i madh. Ç'a thua, më po fëmijët sot lindin me telefon në dorë. Ç'a lindin, e kanë në dorë para se të dalin, sikur ju pret kërcizën. Fëmijët i kanë gjithkohë online, u dalin postimet, duan s'duan. Është në fakt skandal i madh. Është vërtet, është vërtet. Po ti si gazetar që je, si do ta shkruaje titullin që të mos ishte kështu kaq eksplicit? E para e punës, fëmijëve u duhet folur shkoshur. Un titullin do ta kisha shkruar shumë thjesht. A duhet ju tregojmë fëmijëve të vërtetën për babagjyshin? E nxitet i tash kështu pa mirë. Ne dhe që po nëse fëmijët do pyesin pastaj cila është kjo e vërteta? Atëherë është momenti që ti të gënjesh. Dalim të gënjesh ra brapa. Po, ti thua se babagjyshi po ekziston. Bile për ta bërë më në mod edhe në çike si më të besueshme, edhe ta sjellësh edhe më në kohë, i thua babagjyshi është gay. Çfarë? Gay. Gay, gay. Jo, jo, po çfarë thua? Gay, zonë babagjyshin gay. A gay është? Gay është. Gjithë jetën pa një grua, keni dëgjuar ndonjëherë për babagjyshë ju ku? Po, njëherë. Po, nuk i thon as babagjyshë njerëz, po i thon mama gjyshën mbasi. Plus që për më tepër vishet me të kuqe. Jeton me elfët që janë fëmijë kinez që detyrohen të punojnë me dhunë. Po, jo, jo, lëre më mirë, lëre. Nuk e përmirësove fare situatën. Po, pra, unë them të ndërrojmë temë, inshallah nuk na shikojnë fëmijët në këtë emision atij. Ore nini, po të lajmin për ambasadën amerikane që mbështet spakun e ke parë për çfarë bëhet fjalë? Sa pyetje të rëndë bënë tjetër. E kam parë edhe kjo është pyetja më trash që më kanë bërë ndonjëherë. Po ty ta thot vetë titulli, ambasada amerikane mbështet spakun. Çfarë do të thotë ky është lajmi? Po mirë, do si e mbështetësh çështë tash, po ky. Po, në një detaj kishte fjalën besi, si e mbështet. Po sa ta thash, o e mbështet duke thënë që e mbështet. Po, çfarë doni ju të shkojnë të mbështeten aty tek angjëllat e spakut të rinë, çuhej spaku. Këto gjëra i thoshte Juri Kim që para 10 vitesh. Po, tham se kishte ndonjë gjë të re atë për punë. Çuna, si është ajo shpreha anglisht? If it ain't broken, don't fix it. Sa do me thënë? Po të jetë në regull, mo e nga. Edhe këta shu po e lenë. Po se është në regull shumë spakun, në fakt edhe, hajtë. Lenin mos spakun ju, lenin mos spakun. Për vitëri, keni marë masa, ka që më thonë? Qa masa? Po, për qa fjallë, ke fjallë për fishek zjarët, për gjelin, për këto? Po, lenin mos gjelin dhe fishek zjarët edhe për sheshin, edhe po shkoni të furnizojni mirë me internet që ta keni. Si të furnizojni me internet, qa do me të mbushin thasët me internet, qa do me të mbushin qa të mundë, një thas, legej në arkë, gardhi ropër, be unë gati se si pas një lajmi, në janar do ik internet. Po, pse val do ik interneti dhe një janar për më tepër? Ta them unë, sepse një sui diellore mund të godas tokën në janar edhe të na lër disa javë pa internet. E thon shkencëtarët. Shkencëtarët do dinë. Po pra, po. Nga këto lajme të rënda shumë. E pra, e. Po mira, ai se për disa javë do ikë shumë. Po pse pak ju duket ju disa javë? Ore unë në banjë të futem 5 minuta pa telefon, më duket sikur po më ikën jeta para syve. Nuk di si të bëj, nuk di si ta shty. Po më shty, medito, medito. Po ça do shtysh? Përpiqet të bësh yoga mase. Po të bësh yoga. Mase shtyhet kollaj. Ore çuna tash se është serioze kjo. Prandaj edhe kam bërë edhe disa kërkime dhe kam gjetur një mënyrë shtyrje kohe që mund t'ju vinë në ndihmë si ti kaloni ato javë të vështira që do mbetemi pa internet. Pa njëherë ta. Unë s'dua ti gjë fare për zonë. Një këshill shumë e frytshme është harkimi i filmave nga YouPorn në telefon që ti kini sa skini internet. Po çfarë po thotë këshill? Kjo është këshill e madhe. Po se ky ti vetëm e përdor internetin vetëm për porno. Po për çfarë ta pidet internetin? Nuk të flas në WhatsApp me kushërin që më çajnë kokën, më kthe lekët. Ku e ka mallin un, ku e kanë ata? Po, sidomos për këtë gjë a borxhe. Po në fakt që kanë pozitiv
perspektive ika internetit për ty këtu. Po, po, ty dal ka mirë nga ky prizmi i borxheve, je në rregull, s'të gjen njerëj. Jo vetëm mua. Edhe Petri Bozo do dal goxha me plus. Ku e nxori Petri Bozo? Petri Bozo është ai që bën Miss Shqipërinë apo? Bravo, sapo ka nxjerr një kalendar Miss Shqipëria 2023. Mos, bravo. Do sulen të gjithë ta blen kur mos ket internet. Po ça do blen? Vetëm unë që tani kam porositur 300 kopje. Më sill pak ti tregoj çunave ato kopjet, më sill gushtin se është depiluar në gushta. Si sillet ato? Po dhe Petri Bozo 2023. Hajde vi marr vetë, ja, ma jepën marr ato. Sigur nuk i shikojnë dot në Instagram. Ku vajti ky? Nini. Po merr 300 kopje. Jon, ky emri man nga deti jo. Oh. A? Sa bukur e kapa më plak. Kë pjesë më fal, Jonin apo detin? Ky emri man nga deti jo. Ne bë mjafton, mjafton, avash, avash të ran kortat në shesh atë. Ju qa da ulli. Qura, ju që në ndishtin. Ju që në ndishtin nga të shtetë kontinentet në kërshë. Pas kësaj performanse të mrekullueshme nga na ime, më lejoni të njoftoj që ky emision ka marrë fund. Po, këtë e morën vesh, sidomos me këngët tua njëre, e morën vesh që ka marrë fund. Po, pse e ka që fatalist, profesor, pse? This is the end. Ja, dhe këtë tjetër, këtë mungon dhe në fakt. My only friend, the end. The end, është, tamam. Po çka ka ndodhur? Mund na thuash çfarë, për çfarë po flet? Student kim? Student kim? Jamë jamë çura, o çura, po ku merr fund kjo emision? Më ky ishin që ndryshëm me dashuri, me vullnete, me përkushtim të përhershëm. Thjesht jemi në pjesën e fundit të emisionit, më kaq e thjesht. Ja, gjithë kjo farsë vetëm për të thënë që jemi në pjesën e fundit, ha? O provë një plot surprizë. E pjell mendja. O çuna, këto janë stile që i din vetëm ne moderatorët elitar. Po. Kështu krijohet suspans dhe dramaticitet në publik më plak, dakor? Moderatorët që nuk janë bërë akoma profesorë të asociuar, le të themi, ata i din këto. Gjithsesi nuk ishte funksionale. Ja, ja duket edhe nga pjesëmarrja e publikut që po argëtohet pa fund me sa duket. Anyway, sigurisht që po. Do fillojmë lajmet tani. Yes, yes, vim direkt në temën tonë. I lëm publikun tonë. Festat e fundvitit po trokasin në derë dhe bashkë me to edhe ofertat e për dyqanet e biznese. Dhe shikoni ofertë e fundit që kam sjellë sot për ju. Ja, më prapë te oferta unë, çfarë është kjo? Përfitoni nga uljet e fundvitit. Trafikantët shqiptarë reklam në TikTok kalimi i sigurt drejt Britanisë për vetëm 5000 pound. Black Friday. 5000 pound do çuna, e ka në shumë dorë çuna fare. 5000 pound dhe se janë pak në fakt, se sa ka qenë ëh, sa ka qenë? Ua. Sa ka qenë? Ka qenë 8 po plak, u thashë, ka qenë 8. Ah, mashallah. Po, ka ul 3000 pound. Nxitoni, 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 po gjithsesi. Po, bëuni bëuni palë me krimin të dashur miq, çfarë nxitoni thua, çfarë po thoni? Po jo më thashë, nuk bëj me krimin, jo. Po thjesht më duket si prall kjo punë që do ta them të drejtë tani, dakor? Nuk besoj dot që kjo është e vërtetë në çfarë drejtë e ka arrit ky vend. Nuk beson ofertën apo për reklamën apo ça, nuk beson çmimin si. Po po mirë, 5000 euro me gjithë lekë shpëtimi profesor. Ore, deleria ti, do them drejtë nuk i besoj të dyja bashkë ora. Ne më duket çiksi e çuditshme. E sipas lajmit, zakonisht rruga shkon 8000 pound, se thash 8000 euro, mfal. Pra, çurat kanë bërë ulje 3000 pound në plak. Kusht i fal, po. Po shumë o zotri shumë dhe kanë frikë se mos u zgënjeshtër, mos që dikish me kaq ti kaq lirë. Po pra, ato të Black Friday, po e vërtetë. Po më duket se këto dyqane në Tiranë valla që thot 70% ulje. Pastaj kur vetë aty te kanë kare thot, po kjo është vetëm për një bluzë kjo ulje, jo për të gjithë mallin. Pra, po, edhe këtu rrezik është vetëm për një lloj gomone e ka mundsi, jo për po, vetëm ato me dy motora. Po. Nëse. Ideja është kjo është çmenduri zotri. Por të paktën ofrojnë siguri. Kalimi sigur, thot reklama, nuk ka shansë që të gënjejnë çunat, unë s'besoj fare. E vërtet, reklamat nuk gënjejnë kur. Po, vetëm shikoj mos ka ndonjë shkrim të vogël me nga ato efekte anësore, për shembull përjashtohet xhaketa ose të lëm në mes të lamanshit. Jo, jo, besoj, jo, xhaketa e bën me not. Por e ndet nuk bëj përgjegjësi. Jo, plak, jo, jo, çdo gjë është e sigurt. Mirë, po pavarësisht reklamës, si gjithmonë, ka nga ata mosmirnjohës, janë skeptik po, për si këtë. Po, si punë Krisit, Krisi nuk beson as drejtin nuk beson. Disheni pak lajmin tjetër. 5000 pound me gomonë në Angli, avokati thot. Shqiptarët të mos joshen nga këto reklama. Mire thot, po kush avokati apo avokat çfarë? Zoti Hasani, ku dëgjon çfarë avokati shoqë? Hasani. U shpreh se këta trafikantët duhet të arrestohen për tregti të tmerrshme me njerëzit, pasi u riskojnë jetën atyre. Po, shumë i ashpër për ky avokat Hasani, ja. Se po jemi edhe në kohë festa ashtu. Po, mos ka vetë ndonjë kështu biznes trafikimi dhe i prishtrojnë pastaj. Po, edhe këtë çfarë bëva kjo? Mbaj dorën, ëh, mos bëj që ashpër. Megjithatë çuna avokati ka të drejtë pavarësisht se reklama thotë që është e sigurt, e unë i besoj çunat andaj më shumë se avokatin. Edhe unë mendoj që të kalosh detin me gomone e ka një far risku për ja, jo mo, ka një fije to. Nëse se kjo adrenalina e bën udhëtimin më të bukur, s'diet ku përfundon. E bën eksotik, e bën kamikaze. Gjithsesi, kamikaze. Duhet të ndalem pak te kjo pjesa ku avokati u kërkon shqiptarëve të mos joshen në reklama. Ore zotri, o file.
pavarësisht absurditetit kësaj reklame, shqiptarët nuk joshen e reklama për të ikur. Së ngelen të reklamave. Joshen nga kushtet skandaloze që ka këtu ku jetoj në këta hale vend. Tani, nuk është se pa dikush i reklam dhe u bind që gjithë shka është të e mbaroj punë. Këpëta, pra, rimin e tani në shpi, po shofi mua reklam për gomone në Londër. Se mos ikim që nga gjaba fare. Ikim e që 5.000 euro. Shtas ka ofertë. Se kapi më. Problemi është e nevla, kurse reklama është thjesht pasoj e identifikimit të gabuar të problemit. Hmm. Ose thjesht i marketing i mirë nga anë trafikantëve dhe i bje që një student të mi, gjeni komplet. Po, gjeni marketingu e anë trafikantët. Po, po, tu themi da bëjt në një reklam për emisionin. Reklam, po edhe po, po, them në një sponsorizim do ishte më mirë. Një sponsorizim do ishte më mirë. Ja, ja, po, qura në dërgojnë e një avion. Jo, miri vajti mëndi ati, sponsorizim. Qura në dërgojnë e avion, i ludem. Po, në dërgojnë e valigje. Kjare, vërtet, fëtyës të vërtetës, e bëj shaka. E jo, shaka dhe aq nuk bëndi bë. Ndoshta. Ta ka qefi. Qefi a ka, si do mos tani që po del grob me OJF-n. Të gjithë shpresat janë nga naçut në Londër. Oj, çuna, të zbëj shaka, ma të më dëshin e kështë. Bëhu i sinqert një një dhënë tëmë. Kalojme në lajve të tjera nga vendi ju në MM. Në Shqipëri shtëpia plot, por jetojmë ngushtë. Po pse, valla? Eurostat raporton. Eurostat raporton se jemi të dytët në Evropë me numrin më të ullët të dhomave për person. Ngrofemi me frymën e prandaj, profesor. Po që e do më shumë si një dhomë për kokën? Me frymën apo me frymën? Më falë që sa dhoma kanë këta në Evropë për person? Më nuk është kjo ideja. Shikoni si qëndron puna. Si pas të dhënave, Shqipëria dhe Malizi renditen të parë në Evropë me numrin më të vogël të dhomave për person. Pra përkatësisht 0.9 dhoma për se cilin që kemë shpi. Pas një dhomë, 0.9 që nga, ka nequr muret, duket. E, kuptuat pra, as një dhomë nuk nga bje për kokë, më kaqë. Po, të shi, me kërë ndaj dhomën këta? Se unë për vetë kam një të pjotë. E pa, ka një të pjotë kjo. Në vjetë të trasha i bje që një familje me 4 veta në Shqipëri, ka një shtëpi me dy dhoma. Dy dhoma janë shumë, ore, mi gjen me dy dhoma, mos ka me një dhomë fare, po. Ata do jenë me një se s'ka mundësi me dy. Jo, çik paradoksale është kjo, me gjithë ndërtime, apartamente vu, ndërkohë që shqiptarët rinë në një dhomë gjithë bashkë, pse kështu? Spallatet çuna dhe kulla vazhdojnë ndërtojnë këtu për ditë, ndërkohë që njerëzit paksohen çdo ditë nga krau tjetër. Për më tepër, ata që kanë ngelur jetojnë në shtëpi të vogla, që sipas Eurostatit që konfirmojnë statistikat, kështu që logjikisht i bie që gjitha këto ndërtime me hapësira megalomane janë bosh dhe nuk kanë punë as drejtë ose morr vesh. Po çfarë? Një funi dy drejtor bashkie që kanë vendin deliqeni thatë ja 6 shtëpi. Çfarë doi them? Po i dhe mban bosh të gjitha. Bosh kush i ka akoma? Po dhe jeton 30 veta në një dhomë. Mban bosh. Shumë ndërtime. Pse ka kaq shumë ndërtime atë profesor? E pra plak, pse? Pse, çfarë do bëjmë? Pyetë njëri tjetrin po i bëni. Pse? Pastrojnë para o budallaj. Ja shumë të trash, ku marrin vesh këta? Po këta apo pikë zezë. Ja pra e gjeti e di flamuri, rrofsh aty, edhe lutfiu, rrofsh. Ça të vllajo, sovrani foli dhe sovrani ka gjithmonë të drejtë pak. Po, po. E bie që këta kanë drejtë dhe ne jemi trash. Po, për ju të dy e ka, më thën drejtën, unë përjashtojmë. Po atë punë na vin anash ne këta, po unë vend ta mbyllim këtë emision ashtu siç ka hije çuna. Në trashsi, hajde. Me një lajm. Me një lajm njerëzor më ok ngak. Të lutem, martesa arrit presionin e gjakut. Po ja, më ja, po si arrit? Se mos vetëm presionin e gjakut. Po martesa po, të kput. Po gratë më plak, gratë më prato për të cilat shkruan ti gjithkohës. Ta sem tensionin marr tundës të çajin parfall. Sa si eksis bësh na jero profesor. Sa këto lajme? Mos është lajm fallë, vetëm burrave u arrit, si është ky mohabet? Jo, më e kam si jeri, lajmi është i vërtetë. Dhe ai ideja është e tillë, sipas një studimi, gratë janë të martuara me burra që kanë presion të lartë gjakut, janë më të rrezikuara të vujnë ato vetë nga presioni i lartë i gjakut. Është ngjit presioni i gjakut. Do më thënë janë gratë në rrezik, jo burrat. Kjo që nga lajmë vari leshti e ka lënë besi në derë vla dhe u them ta mbyllim këtë punë me të qeshme si që kemi gjithmonë dhe me kërshëri dërgojnë nga një avion avokatit të popullit. Bëj dy. A, te profesorit të lutem. E, ani, pini dhe... Dhe këndoni.